Sigurisht që në Shqipëri jemi në një situatë kur në muajt e fundit kemi përjetuar ngjarje që janë shkaktuar nga TikToku, siç janë rastet kur është cënuar për privatësia e grave, të cilat i kanë dhënë dhe fund jetës, po edhe rasti që, le të themi, ishte më ai kritiku që i dha dhe shenjën ose që i dha dhe, le të themi, nisjen qeverisë për ta mbyllur, është vrasja e të riut Martin Cani. Sigurisht që kontrolle duhet kenë, por nëse ne do të themi do ta bëjmë kështu me spat që ne do ta ndalojmë këto, i bie që ne do të stopojmë edhe punën e njerëzve që fitojnë nga TikToku dhe është një rrjet social që ne dim fuqinë e që ka, fuqinë e tij që ka, le të themi, në fushën muzikore, që ndihmon artistët dhe i kthen këngët në hite globale, gjë që ndihmon dhe Shqipërinë. Kemi parë biznese pafund që fitojnë dhe reklamojnë punën e tyre dhe kjo gjë i sjell atyre të ardhura, e nëse do të mbyllet në këtë mënyrë kaq, le të themi, të prerë, si do të punojnë këta njerëz ose ku do të shkojnë këto biznese që, le të themi, e kanë lidhur punën e tyre me TikTokun. Po.